Este! Pa ty u knaqa. Este! O, e disa kom qesh me Nurin, tha shife be dhe era. Este! O, s'di as dy sekonda. Herë mrapa do e puthi. Këngëve që i kena shtu. Do të miloj herë mrapa mi puth të qenë, s'ka djelo. Ha! Po Andrea, kur i lëmë të shetë, po? Qa? Me la. Kën. Qenë, apo kur kena buxhet me marrë shampo. Po do marrë kam porositur mbrapa. Marrë një livando Po për ma... qenët. Unë edhe Po pa të i, jo ma, Kush? Ylli, ylli. E ylli. Sa keq për këtë qenin vjen ata shumë. Që kjo fol me Alvën, ka të sillet. Ylli na merr bateritë se po na mbarojnë. vlla. Merr dhe shampon e qenve ylli. Unë edhe pa të i, jo knaqe. Pra Marika, edhe pa ty u knaqa. Po, bra. Kong dashnije. E randin depresion. Po pra. Jem të dhe jetë. Hajde Rigos, kryefermer. Ua, bisha. Hajde Frederik se kur don ti e bën hare. Kjo është më i A e fa si na kënaqi, ja? Për zotin, ja. 10 minuta. Ju shkërë kom i gjithë të ka lali gjanë, se ne kapsha se Riku e ka lishu. ka lënë. Ne kom pas se Riku e ka. Playlistën e pa Na ndihmove me atë Esra, muzikën ta ka lënë. kalojmë atë dronin kështu me pozitivitet. Qindro. Mashallah Andrea, shumë bukur fëmijë. Ta dha sinjalin që nuk e kam problem. O, ajo Me të gjitha dje. Gruaja edhe dy Lu, sa kalamajt, të bukura. dy goca. Jotja? Po. Sa të bukur ishte Tash fëmijë. para 10 minuta çerekore. Të ka ta ka dërgu me Ishin fjalë të gocës që i thot gjithmonë ajo e madhja, domethënë thotë babi je i mirë, je më i mirë në botë edhe jemi me ty. Këto gjërat e E në kalamajve. fund, çfarë thotë në Mund fund? muzikë dhe këtu tash. Hape, hape, zanin! Ua, Jepi za, jepi aga, o aga. Ishin lote. Jepi. Po. Jo, jo, jo. Duhet ajo e Merita Halilit. Shko unë këtu jam cikë. Kjo është Big Boss të zëri. A, që jotja kjo? Ka nga e, suksese. E reja? Kur doli? Ereja? U, sa e bukur. Kujt ta gjeva? Është e reja? Si funksionon me këto, Bigu? Ti merr te Merita, merr... Unë do të kjo? Ha? Po, duhet marrësh. Duhet marrësh. Këta e kom performu të Meritonin fillim. A po, a? Po. E tash u do... Edhe eci. Nice. Shumë e bukur. Po. Patjetër se kemi bërë Tarararaj. edhe kena marrë leje te një Rrofte. Qa këngë? Aga e shiko se ka bërë Casey Kang. Po se kemi nxjerrë akoma. Ah. Hej, që ka shumë e bukur. Qa është tule tule? Tuni tule pse jo përzit. Është histori e vjetër kjo me. U ishe Olimi, kishin parë. Tarararararara. Të Riku me pa Po, unë kara, mama maj. Ka lali gjanë, gjyre kuqe. Që ai po lute nga atje. Ai na hape, di që. A dhe i ka ka pa. Që dhe pak yllin qafë. Qa tha? Mos ka sjell cigare. Jo, s'bë vaki. Qa ka bo kjo në koncert? Sa është edhe... Këta e kom performu të Meritonin, kur dola të Meritonin, Pançi. 800.000, 900.000, kështu për, se di, për 2 ditë. Po jo, bre, jo, çfarë cigare. Pa bën interesant. O, diskotekë, kena mra me sonde. Ha? Me vërtet? Anën. A, të hënën, të hënën e morëm vesh ne. Woo! Hajde Roni. Yay! Hey! Murder on the dance floor. Ajo ta shesa kohë. Dhimbjen e dashni e lento. Ço, bro, ço. Shpirtin e lento. Murder on the dance floor. Ronin e Dafinën. Për tjetër nuk janë një një. Vazhdon ajo me to. Për tjetër nuk janë një një. Çdo dyshim, çdo pikëllim. Hey! Me e gjithë zemër, si po vesin që vazën ajo veç. Hey, hey, hey. Hej, hej, hej. Pas të pendim, pas të pendim është e lirë. Mënyra që që lëviz trupin, shti me rëndëshni edhe gurin. E gjete vallzime. Dance floor, baby. Sako. Oh. Hajde party people. Prrr, bani zhurë. Një birë, me kalon, po me shishe. Murder on the dance floor. Për tjetërin nuk janë 3, 2, 1, a. Moti, moti, diçka ma të bukur me syt mi s'kom pa. Moti, moti, unë e mos jam vetë vetja. Ja, ja, ja. Kur e qyri jam në ëndra, e të bëri për besojna. Në sytë e mi që relevanta. Du, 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 do na me provu, duke që për bon, që për bon, veç për mu, ja. Duke që kum lu, çdo natë për të tu menu, na, na. Du, du, do na me provu, duke që pe bon, veç për mu, ja. Pe bon për mu, që pe bon për mu. Dance floor. Hey, hey, hey. Sako. Dhimbje dashni e lëndo. Shpirtin e lëndo. Murder on the dance floor. Për tjetër nuk janë i njo. Vazhdon ajo me to. Hey, hey. Për tjetër nuk janë i një. 3, 2, 1, go! Zuar. Zuar. Tarararararara, tarararara. O, Sërmi! Murder on the dance floor. O, fakir! O, fakir! Aga je njësh. Ago je njështi qa bende. Qa bere. Bravo. O, dhe, që nuk kërcet. Hare kërcet. Hajde, Andrea. Jo, kërcet. More ti me vete. Hajde Andueli. Dena të kësaj zemre që jam thy. Ngrija dhe pak. A ngrija pak zanin, agaj. Sa më këndoje ti? Andueli. A gjallë jo, Mi ta pushoni tani gjë, se unë se kam. 100 herë e kemi gju. Edhe këtu valla. Je pizza waga. Ha, kongën tamam. Të lutem pak zë. Leni tani gjë i çik. Hape pa zani. Faleminderit. Faleminderit. Aga nuk dëgjohet fare. Është një kombinim perfekt. Perfekt është. Kombinimi Nuk e di. i katër O, sa e viteve bukur të është. fundit më e mira. Apo vjen se mbyti malli. Do ta dëgjohet. Jepi zope aga pak. Hey, hey, hajde bre. Do ta dëgjohet. Mos e du ta ngjoj. Apo vjen se Ngjoj te E ka çuar brenda I ata. kam fol për sytë e tu Dhe zoti e di sa kam mungu ku pas të harrumi. Dhe mungu, kjo thot mungu, mungu Jo, i la që të tërheqja. Jo, jo, nuk janë biskota, jo. Janë ilaçe. Jërkenci. Jërkenci pra. Apo vjen se mbyti malli, shpirtin e kam të halli, apo vjen, po du me Ton bosh, ton bosh, ton bosh. Apo vjen po pret dhe hana I kam fol për sytë e tu Dhe zoti e di sa kam duru. Kjo ka qenë super. Verën e kaluar, verën që kaloi ishte vallëzim. Das. Jam bërë shumë shumë e ditë me këtë. Çifte, se ke parasysh se bëjnë shumë çifte kur vallëzojnë dasmë, shumë e ditë jam bërë. Çiftet me këtë këngë të ndahen. Jo, jo, jam bërë, jam bërë më çift, jam bërë kështu muzika, gjëra. Se ndasë me ta shlutë martet. Direkt, e, duke ecur me Tu nda direkt të thonë, ikë që ika ka e që isha. Ja, ja. Frederik! Na hap zërin be please! Se Na ka bërë hap atë të zërin ren, zgjot ja. parë. O, a ka, e keni atë të Frederiku të ren. Ja, ja, 1000. Ja, vetëm 400, ja 400 pa. Riku është DJ Riku. Frederiku është këngëtari, Riku është DJ. Të kalë. Ja, Që tani E, më e shpëngele është legjend, shpëngele. Mushun me Ne po them, kjo kënaqësi këtu. Prit tuj po martu. Unë sa kom lindë atëherë. A di sa emrat Frederik janë gjithë i këtë natë. A di si del kjo? Se shive, e ka ritëm. Po. Është për tekno, për tekno. Aha. Është për tekno, është. Kjo për një remix të fortë. Ja kom thonë, që fillim ja kom thonë. I thyrje summer, eh? Po dash zoti kanë një gjuhë çunat se ja dha lejen. Që tani gjokset po t'i japim Mushun me Si ka mundësi daku ti merr erë këmbë që nuk të qeni Që tani gjokset po t'i japim Bravo Riku! Shi, vetëm basi ligjohet, bateria s'gjohet fare. Është direkt nga salla. Kjo është që o nxerr pi kasetave, pi shiritave. Gjokset po Direkt nga salla. Nga festival. Po pra, është një Këtë e ka qëtu postu vetë festivali Nuk është live. Më siguri. Nuk është e Direkt. bo me, është do me thonë performance. Po. Pa dhe kjo si, sigurt sheret është, që u digitalizu. Sa do kruaj shkaj dhe visin Ja mirë me hap edhe herë si projekt. Aha. Sytë e tu E kanë hap, mos e vrit mene, janë tu e. Jo më vjen keq E kanë fut Jo, në më furrë, vjen- i jo, gjithë se më vjen keq. Po më kanë dëgju, e kanë fut në furrë. Sa që kam lu Ben, brate. Që po bën? Avokati. Romeo. Po shkulli më ata. Terence Pepa, what are you doing? Bravo! Bravo! Sa bëni jure? E shef që janë, ma njerë se ti janë. Jotja? Eee. Pakën jam më fort për t'i qëndruar të njëri tjetrit kur flasim, jo ti. Po. Me glupa nuk flasim. Po ja, Alba, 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 Alba. Alba! Që se kështu na po të dhënë e parë, sa fillon muzika fillu të më tu. Vesa. Heka. O, me vesën? Uuu. Ja, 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 ja. Qa me për gjumi? Qa për gjumi? Nurjet. Jam po në gjumi, jam të ngu për do makina. Se në baj. Ti nuk e pse se do vesën. Që me qa të më? Me shpirt. Hova! Do s'kam shpjeguar la pse bën këtë punë, pse bën këtë këtë punë. S'e ngresim? Kam.